Kosovska policija u regionu Mitrovice Sever je posvećena preuzimanju inicijative sa posebnim fokusom na povećanje kvaliteta bezbednosti i života građana. Mi pružamo usluge u sprečavanju incidenata kako bi se osigurala bezbednost zajednice koju služimo. U krajovim čitatarat prengritit e siguris në komunikacion, ndërsa policia Kosovës do të ngrit efikasitetin në reagimit të njësive të trafikut për çështet e siguris. Mbrojtja e pronës dhe pasuris është obligim e autoriteteve të siguris, ndërsa prerja ilegale e druve është krim kundërmjetësit dhe paraqitet në format të ndryshme. Është një problem i rëndësisë së veçantë dhe duhet të parandalohet. Dragi građani, pazeći na sebe, vi pazite i na drugit.